Në ditën e dytë të vaksinimit anti-Covid në stadiumin Erol Beja në kryeqytet, u vaksinuan 60 persona, epidemiolog dhe stafet mjekësore nga dy spitalet Covid. Vaksinimi nisi në orën 9:30 të mëngjesit dhe vijoi për disa orë. Ky proces u pa nga afër nga kryeministri Edi Rama i shoqëruar nga ministja e Shëndetësisë Ogerta Manasiliu në ambientet e Erol Beja, ku kryeministri zbuloi dhe mesazhet e shumta që mori një ditë më parë pas vaksinimit. Unë pasi e bëra dje më shojnë mesaje, mirje, mirje, pasje, mirje, mirje. Ministja Manasiliu tha se shumë shpejt në mënyrë të alternuar mes mjekve do nisë vaksinimit të këto moshuarit që jetojnë në azile. Kemi të vaksinuar dhe të moshuarit në shpitet moshuarve. Moshuarit të fillojnë në një herë. Ka punë të zërshë dhe ca. Pra do bëjmë një vaksinim të kombinuar si pas strategjisë që kanë përfaqësuar Silva Bino, Institutit të Shëndetit Publik, tha se nuk është konstatuar asnjë reaksion nga vaksina dhe se nuk është humbur asnjë dozë nga vaksina anti-Covid. Ne gjithë kemi humbur asnjë flakon. Në kuptimin e dozave. Pra nuk kemi asnjë dozë të humbur. Çdo flakon duhet të përdoret sipas pozës së saktë. Pra ne kur hapim flakonin duhet të përdorur brenda 2 orësh këtu. Dhe brenda 6 orës po qëndrojnë në frigorifer. Vaksinimi do të realizohet jo vetëm në Erol Beja, por edhe në dy qendra të tjera që do të hapen shumë shpejt në Shkodër e Vlorë, tha për Report Televizion menaxherja e programit kombëtar të vaksinimit në IShP, Erida Nelaj. Filluam sot me disa nga njësitë vendore të kujdesit shëndetësor, në vazhdim do të vijnë të tjerët. Këto që janë më afër Tiranës, ndërkohë do hapim dy pikat e tjera, një në Shkodër dhe një në Vlorë, kështu që të tjerat pastaj do drejtohen tek pikat e tjera për të mos i detyruar të vinë deri në Tiranë. Shumë shpejt këto ditë po punohet që të përgatiten edhe këto pika. Pas vaksinimit, mjekët nuk shprehen asnjë shqetësim apo efekt anësor të vaksinës. Si shkoi vaksinimi? Mirë, shumë mirë. Si ndjeni? Ndjehemi mirë. Jeni pjesë e COVID-4. Rregulla si pas procedurave dhe mrekulli, gjithçka normale. Jemi shumë të kënaqur. Në stadiumin Erol Beja u krijua një perimetër sigurie me gardhe metalike, por nuk munguan as të moshuar që interesohen se kur do të vinë të radha për të vaksinuar. Unë duhet të bëjë vaksinin. Më tha kryeministri të bëshë vaksinin për bukurin se unë do jemi dyti që të bëjë dhe bëri dyti. Unë rëra dhe me shok tjetër e lasë të matanë më tha muhe që me vështi që unë të bëjë.